Partia Demokratike e Shqipërisë ka zhvilluar një mbledhje para Komisionit Hetimor për çështjen Tahiri, i cili mlidhet për herë të parë këtë të hënë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkoi që prokuroria të vijojë paralelisht hetimet, pasi po bëhet presion i madh politik për ta mbyllur çështjen Tahiri. Ne do të hetojmë si dhe pse ndodhi që e gjithë kupola e policisë u kthye në organizatë kriminale dhe askush me qeverisje nuk reagoi. Si dhe pse ndodhi që me gjithë informimet e shumta për përfshirjen e Samir Tahirit në trafikun e drogës, asnjë institucion shtetëror nuk e vuri atë para përgjegjësisë. Si dhe pse ndodhi që vendi u mbulua me drogë sheshit dhe asnjë institucion shtetëror nuk reagoi dhe nuk bëri asnjë përpjekje për ta ndaluar. Paralelisht me punën e këtij komisioni, prokuroria duhet të bëjë punën e saj për të hetuar grupin kriminal Habilaj Tahiri dhe të gjithë policët dhe bashkëpunëtorët e tjerë, politik dhe jo politik, të këtij grupi të rrezikshëm. Duhet ta bëjë në mënyrë të paanshme dhe të pandikuar. Po bëhet presion shumë i madh politik për të mbyllur çështjen Tahiri. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar për herë të parë për arrestimin e kryebashkiakut të djathtë të Lezhës, Fran Frokaj. Basha uron që Frokaj të jetë i pafajshëm, por shton se qëndrimi i Partisë Demokratike është që para ligjit të gjithë janë të barabartë. Lideri demokrat kërkon që gjyqi ndaj Fran Frokaj të mos jetë politik. Kryebashkiaku Frokaj së bashku me 11 persona të tjerë u arrestuan dje, ndërsa 11 janë në kërkim me akuzën e tjetërsimit të pronave përmes falsifikimit në zonën e Shëngjinit në Lezhë.